Atëherë vim te bordi I fundit. Dhe jemi në bordin e fundit. Në bordin e fundit, shift në tavolinën numër 1, shifti veri jug ka realizuar 1 match plus 2. Të shohim çdo të realizojnë lojtarët në tavolinën numër 2. Por me këtë bord që me këtë tentativë për të kapur maksimumin e deklaratës nga ekipi juniorëve, pra nga shifti Agolli Nicho, faktikisht për mendimin tim ndeshja këtu ka përfunduar sepse rezultati diferenca shumë e thellë në këtë bord dhe do të bëjnë një mrekulli te ky bord, po me sa shoh domun konfiguracioni I letrës nuk do lejoj të bëjnë mrekullire. Dhe është rasti për të vërtetuar atë shprehje popullore që thot tafma e madhe të lën pa gjë. U treguan tafma qar, dhe nuk kapën dot deklaratën maksimale. Ndërkohë, nga krau tjetër u treguan më të përmbajtur, realizuan deklaratën më efektive, që ishte tre pa ngjyra. Efekti I të qenit ekspert, kupto, ekspert, eksperienca është ajo që pra, me që I për vjen fundi këti turnejot, si që shikoni, loja e Brigjit është një lojë që ka shumë konvencione, shumë marifete, një gjuhë specifike, kërkon përqendrim, kërkon një logjik, kërkon rezistencë, kërkon një eksperiencë të caktuar, por mbi të gjitha kërkon punë, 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 si çdo lloj sporti. Është sporti. Dhe nga cila moshë preferohet në tebe? Brigji luhet nga mosha 5 dhe në moshën 105 vjeç. Ka 105 vjeçar? Sigurisht që ka. Bile këshillohet nga mjekët për moshat e thyrës, sepse është një mënyrë ideale për të mbajtur trurin dhe të moshat e thyra, sepse si gjithë muskujt e trupit plaken dhe truri plaket. Atëherë duhet të mbajtur në kondicione fizike, në kondicione stërvitore, siç dalin pleqtë kemi parë nga liçeni, po ajo mban pjesën fizike. Pjesa mendore është ajo për mendimin tim më e rëndësishme se ajo fizike. Dhe Bridgji është një nga sportet më të këshillueshme të në botë, paktën vlerësohet jashtë zakonisht për moshat e thyre. Por dhe te Breziri ka një veçanti, ka domethënë vlera të jashtëzakonshme në rritjen e rezultateve në mësime të nxënësve që njohin lojën e Bridgjit. Nuk shof më ullë, nuk e shof letë me kësaj. Për së shof? Së gotë, të mrejë. A, thank you. Atëherë luhet dy kupë, nga jugu, ku Kupa është karta prerëse. Zonja Gjuli po tenton të mësarojmë që edhe në tavolinën nëmër një, qifti Gjori Gjuli është një nga qiftet më të konsoliduara në të federatës tonë dhe me sprova të nivellit ndërkombëtar, kështu që kjo është dhe një nga arsyet që është e vështirë të jesh kompetitiv, ka shi qifteve të konsoliduara dhe faktikisht qifti Gjuli Gjuli Gjori
faktikisht në rankingun e federatës tonë janë në pozicionet e 3 dhe të 4. Pra kemi të bëjmë me nivelin më të lartë brigjistik të federatës tonë. Po zhvillohet loja sot i kohë? Tashi është deklarata shumë e ulët, nuk ka ndonjë, domethënë, merit të madhe në këtë deklaratë, sepse deklarata është dy kup e realizueshme dhe siç e shikoni, domethënë, u realizua, siç u realizua dhe në tavolinën tjetër, si në tavolinën tjetër, një match plus 2. Pra, ky është bordi i fundit me të cilin përfundon ky takim miqësor midis dy ekipeve tepër interesante. Siç e shikoni, ka shtrëngime duarsh dhe kodi etikës në brigj është një nga elementët më decisiv në marrëdhëniet midis lojtarëve. Pra brigji është një lojë shumë sociale, do një kontekst social tepër dhe ka disa, kemi kodin e etikës, kemi kodin e veshjes, kemi kodin e komportimit. Dhe tashti të nxjerrim rezultatin për efekt të sportivitetit. Të nxjerrim rezultatin final i cili jepet në dy forma, domethënë pikët e grumbulluara në tavolinë janë të formës IMP, domethënë International Match Point. Kurse në fund fare rezultati kthehet në Victory Points, domethënë nëse pikët IMP janë 600, 2000, 1800 etj. To përkthehen vetëm plunë pak një, më ngadalë që ta kuptojnë. Më fal. Përkthehen në një tjetër kod pikës që quhen Victory Points dhe konkretisht do të shohim tash rezultatin definitiv të këtij takimi. Jemi kurioz. Atëherë kemi bordi i parë, të dy kanë rënë një down, pra është 0-0. Domethënë është 0-0. Nuk ka diferencë. Në bordin e dytë ekipi i Nordit ka marrë 30 pikë më shumë, dhe më thënë, 30 pikë më shumë, që i bje një pikë në Victory Points, në IMP. Në bordin e tret, jemi Nordi, atëre kemi një pikë, 5 pikë, po për ekipi. Kjo suspans, po në kuriozon më tepër, e? E, po, kjo është lezeti. Në bordin 4 kemi plus 1 plus 2 esti, pra dhe këtu kemi një pik plus. Në bordin, gjithmonë për ekipin e NTV-s, në bordin 5 kemi 4 match minus 3 me kontër, dhe këtu kemi 4 match minus 2. Këtu ka marrë një goditje të madhe ekipi, se ka marrë 300 pik, dhe 300 pik janë 7 IMP. Në bordin 6, në bordin 6 kemi 5 match, kemi barazim, në bordin 6 kemi barazim. Bordin 7, si që thash, këtu këta tentuan të afman e madhe për 6, për shlemin e vogël në pangjyrë, kurse ekipi aty me eksperiencë lanë në nivelin 3, dhe këtu kemi 600 plus 100, 700, dhe këtu ka marrë një vlerë shumë të madhe pikësh, pra 12 pikë për ekipin e NTV-s, dhe bordi fundit është 2 plus 1 me një shumë, është po barazim. Do me thënë me International Match Points, rezultati është 5 dhe 1, 6, 1, 7, 7, 14, dhe 12, 26 me 0. Do me thënë me International Match Points, ekipi i NTV Television ka fituar 26 me 0, që në gjuhën 26 me 0, por rezultati